Astrologut japin parashikime të ndryshme për shenjat e horoskopit. Çdo shenjë horoskopit ka cilësitë e veta, karakteristikat e veta që e bën atë të veçantë. Së fundmi astrologët kanë përcaktuar se për personat që i përkasin shenjës së shigjetarit, i pret ngritje në të gjitha fushat e jetës. Shigjetarët deri në pranverën e vitit 2019 duhet të marrin energjinë, dhuratat që i jep universi, por nuk duhet të bëhen shumë optimist, sepse i neglizhon pengesat ose detajet dhe pëson ndonjë gjë të keqe. I pret një ngritje më lart, pritet një kthesë e rëndësishme në jetën e tyre.